Është momenti pasqyrës së shtypit të ditës, edhe do ta nisim me gazetën shqiptare, kryeartikulli i saj Gent Ferhati, gjob biznesmenit nga Qelia. Operacioni i dënuari me 25 vjet e kërcënoi me Skype nga Burgu. Dosja e prokurorisë i dënuari për vrasjen e Denis Ginës Gent Ferhati i kërkoi pronarit të kafes aksionet në lidhje video. Do punosh për ne derisa të vdesësh. Mëtej bunkerët e raporti sekret, 379 ushtarë u vranë e u plagosën gjatë punimeve. Dosier 2, tunelet e komunizmit shkresa për byron më 1974. Koloneli në pension Ahmet Mehmeti rëfen si u zbatua projekti për strehimet antiatomike dhe porostit për luftën ndaj liberalizmit. Të tjerë titull ministri bujqësisë Panariti do të investojnë për fermerët në pika grumbullimi, një shkrim në faqen 6. Kryetari i Partisë Socialiste Rama replik me Blushin, nuk kam thënë që kam shkop magjik. Bilisht ish drejtori i bankës në pranga për 950.000 euro. Pangalos jemi bërë më katund, siç themi ne arvanitasit, jemi si Shqipëria pa Enver Hoxhën. Debati në komision ILDKP, akuza prokurorisë të fëlliqur e të korruptuar. Besnik Shaj, jeta e pilotit që refuzoi të spionoj shokët nga aviacioni luftarak në faqen 16 dhe 17 të gazetës shqiptare. Mëtej studimet në Itali, afatet dhe letrat e aplikimit, eksperti fluks të rinsh. Ambasada hapet regjistrimi për më shumë lexoni në faqen 12. Opinioni ditës nga Besnik Bakiu, turpi i Evropës, dhe një tjetër opinion nga Silvi Bakiri, vota e paknajsisë. Ishte gazeta shqiptare, kjo me titull kryesor të faqes së saj të parë, për të kaluar në një tjetër të përditshme. Është gazeta Koha Jon, kryeartikulli çështja balla pro dhe kundër në faqen 2, 3 dhe 4 për më shumë. Veliaj në 2 vite firmosëm me 8 shtete për njohjen e pensioneve nga konferenca e Ministrit të Mirëqenies Sociale ende në detyrë Erjon Veliaj nga Kryeministria në lidhje me disa nga rritjet e bëra në krye të digasterit. Mëtej debati rasti Sokol Ballës, pse po rrezikon të gaboj Top Channel, gabaton Haxhiu. Mes rastit Lili Gruber dhe rastit Sokol Balla nga Nila Basha. Çfarë pas ka bërë Sokol Balla që po e gozhdojnë nga Miranda Haxhia? Rasti Balla dhe skota e fuqishme e namusqarve nga Mustafa Nano. Kush me pall luan nga palla vdes nga Berat Buzhala? Sokol dile folu shqiptarve nga Turjan Hyska. Opinion në pasaran këtu nis eksodi nga Frok Çupi. Akuzat pas botës prokuroria nis hetimet ndaj ish-ministrit Tafaj. Dosja hetimore, gjoba dhe presione ndaj biznesmenve si funksiononte grupi i pajtim Serianit. Replika Kurt Kola i përgjigjet Besim Dregjonit me ligjin e dosjeve do ta heq maskën. Speciale nga shëndetësia, çfarë është koliti ulqeroz, si ta dallojmë dhe mënyrat e kurimit. Doni të lini duhanin, konsumi frutave një stimulues pozitiv. Migrena, shqetësimet që sjell te femrat, ndikimi i stinëve. Tiranë deputeti Mark Froku dërgohet në spital probleme me zemrën. Takimi meta arbëreshët urdh lidhse e Shqipërisë me Italinë. 23 prill dita e librit, kremtja e shenjtë e pasioneve të dijes nga Albert Vataj. Ishte gazeta Koha Jon kjo me titull kryesor të faqes së saj të parë për të vjuar me gazetën Shekulli. Kryeartikulli i saj, reforma si llogariten pensionet. Skema, heqja e tavanit mundëson pagesa mbi 30.000 lek, rritje për 40.000 të moshuar në 2015. Zyrtarizohet edhe marrveshja me Kanadan. Njihen sigurimet shoqërore për emigrantët shqiptar të cilët kanë punuar në shtetin kanadez. Mëtej ILDKP Ganaj, dënim me burg zyrtarve të cilët nuk deklarojnë pasurinë. Krye inspektori ILDKP sugjeron të hiqet dënime me gjobë, ndërsa kritikon ashtë për prokurorinë që sipas tij vepron me dy standarde. Prokuroria nisën hetimet për Tafajin, ish ministri sulm politik. Organi akuzës vlerëson se është e nevojshme të kryen veprime hetimore. Nga aktualiteti, policia si bëi presion biznesmenit. Mark Froku përfundon në spital. Zgjedhjet mbeten jashtë koalicioneve, 10 parti garojnë të vetme. Opinioni nga Ben Blushi, Blushi pro ideve të kokdhimës për ekonominë e kanabisit.
Qeveria Toka e ish ndërmarjeve bujësore procedurat për përfituesit në faqen 14. Astrit Sela, vllai i gazetarit të vdekur, spitali, pa ilaçe dhe shërbim. Luftar Paja, artistët po harrohen në mënyrë të rëndomt, kolegët dhe miqt përcjellin humoristin e njohur Met Bega dhe flasin për mënyrën e trajtimit të njerëzve të kulturës. Kumbaro pësuan të gjithë traumën e tranzicionit që u tregua i paaft për t'i shpërblyer. Prel Ruçi, i papun, trishtimi i të papunëve, luma i që largohet nga këtu. Kupa e Shqipërisë, Laçi Kuksi në finale, Tirana akuzon gjyqtarin, faqen 20 dhe 21. Ishte Gazeta Shekulli kjo me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar në një tjetër të përditshme, është Gazeta Tema, kryeartikulli i saj, Rama i përgjigjet funeralit të Blushit, s'kemi shkop magjik, por rilindjen do e kthejmë realitet në faqen 3. Editoriali nga Merobaze kokulur ndaj atyre që po ikin në faqen 8. Mustafa Nano, Rasti Balla dhe Skota e frikshme e namusqarve, dhe Batona Gjiu pse po rezikon të gaboj Top Channel me Sokol Balën. PS, aleate me 39 parti, PD vetëm 15 në faqen 5. Velia i njerëzit po largohen nga komunat që drejton Partia Demokratike. Berisha sulmon ambasadorin Gjerman në Shqipëri në faqen 6. Ganaj i LDKP ka funksionuar si lavatriçe parash. Rubrika Antena brenda familjes, debate pas videos private të Ballës. Deputetja e mbuluar që zhvesh mitin në faqen 12 dhe 13 të Temës. Do të vijoj me një tjetër të përditshme pasqyrën e shtypit të ditës këtu në Ditë Re. Është Gazeta Shqip, kryeartikulli i saj për sot, dy kandidat socialist në Fier, e majta çahet në bastion, rishfaqet Dritan Prifti. Të tjerë nanoist pritet të hynë në zgjedhje si socialdemokrat. Ish deputeti Albert Çaçi në garë për PSD-n e Skënder Gjinushit. Shpërthen krye kontrollori i pasurive, prokuror të fëlliqur. Shkëlqim Ganaj lëshon akuza për prokurorin dhe paraardhësit në faqen 5 mund të lexoni më shumë. E djatha PD-ja i refuzon PR-s edhe bashkin me Maliaj. Replika Rama i përgjigjet Blushi, rilindja nuk vjen me shkop magjik. Që historia e kolit të vlej diçka nga Ertan Lame, tango e fundit e Europës nga Monika Shoshori Stafa. Ndarje fshatqe për tokat e ish ndërmarjeve bujësore, qeveria cakton procedurat, kush ka zaptuar është i favorizuar në privatizim. Vendimi i dyshimt 30 hektar në plazhin e Lamanit për plakun 100 vjeç. Ministria e Drejtësisë nis inspektim për gjyqtarin e Vlorës në faqen 6. Nga nevoja ekzistenciale, Gruevski jashtë qit UÇG-n, shkruan Aleksandër Çipa. Do të punosh për ne derisa të vdesësh, torturimi i biznesmenit të kafes nga grupi i Gens Ferhatit i zhysnin kokën në ujë. Pes ministrat të Berishës në dorë të prokurorisë, Erjon Velia i firmos padinë e fundit për paraardhësin Ksera, mësoni më shumë në faqen 4. Kim Mehmeti, qarqet antishqiptare nxisin për qarjen ton dërt fetare, mëtej intervista, shpresa shkalla u ktheva nga Gjermania të investoja, por fabrika e certifikuar nga BE në shpronësim për një rrugë. Champions, Real Madrid dhe Juventus në gjysmë finale për më shumë në faqen 22. Ishte Gazeta Shqip kjo me titull kryesor të faqes së saj të parë, kalojmë tek e përditshmja MAPO. Kryeartikulli i saj, Gens Ferhati nga Burgu, do punosh për ne derisa të vdesësh. Përgjimet e gjopëvënjes, prokuroria zbardh bisedat nga Burgu me Viber e Skype. I dëmtuari JB, pronari një kompanie që trekton kafe, ka rëfyer se si e futën në kurth të njohurit e tij. Një person i maskuar me pistolet me silenciator më detyroi të heqë rrobat, më lidhi duart dhe më futi kokën në një kovë me ujë derisa kova u ça. Personi maskuar njihet me të dyshuarit për gjopëvënje, pasi foli normalisht me ta. Tregtari, pajtim Serianit, i kam 13.000 euro borxh. Një hetim 2 mujor i prokurorisë së krimeve të rënda ka zbardhur gjopëvënjen ndaj një biznesmeni në Tiranë nga një grup jo i panjohur për policinë dhe drejtësinë. Pajtim Seriani dhe Gens Ferhati tashmë në burg për akuzën e vrasjes, dyshohet se janë përfshirë edhe në këtë çështje për më shumë në faqen 7. Arestohet drejtori bankës, vodhi 1 milion euro nga llogaritë, arestohet drejtori një filiale banke të nivelit të dytë
në Bilisht, pasi dyshohet se ka përvecuar një shumë të madhe prej më tepër se 925.000 eurosh me kërkesë të prokurisë të Korçës, gjykata ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për Ervin Çokanin. E majta me 39 partije djatha 15, si ndryshojnë votat me koalicionet e reja dhe kush mbetet jashtë. PS-të ka mundur në koalicionin e majt pesha të konsiderueshme, si PDU, FRD e PDK, ndërsa demokratët përveç republikanëve nuk kanë ndonjë parti tjetër të kuotuar në elektorat. Jashtë koalicioneve kanë mbetur PSD e Gjinushit, PBDNjë e Dulesh, Çamët e Dojakës dhe PKD e Frokut. Guvernatori, jemi gati për skenarin e daljes së Greqisë nga euro në faqen 8 dhe 9 për më shumë. Në rubrikën OPED, 5 pyetje bazike për gatruesit e Tiranës nga Gentian Kaprata. Si t'i ndëshkojmë skllavëruesit e ri nga Mikele Ajnis, nga filozofia e rilindjes te Nardoka, filozof shkruan Armand Shkullaku. Fier, Rama replikon me Blushin, s'kemi shkop magjik, por rilindjen do t'a bëjmë. Konferenca ndërkombëtare në UE, tranzicioni shqiptar në optikën e studiuesve të huaj dhe shqiptar. Opozita Basha, zgjedhjet e 21 qershorit politike, qytetarët të votojnë ofertën e re. Ngërç nga Bujar Kapexhiu për sot, pikëllim partiak. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Mapo për ditën e sotme. Për të kaluar te Tirana Observer, kryeartikulli i saj zbardhet skema, Genci Ferhati vinte gjoba nga burgu përmes Skype-it. Dhunuan biznesmenin për 13 milion lek, emrat e antarëve të grupit. Reforma Rama Veliaj rritet pensioni për 40.000 të moshuar në faqen 3 për më shumë. Eksodi i shqiptarëve, Basha duhet të ikë qeveria, jo qytetarët. 5 bashkit më të nxehta ku do të përqendrohet betejë mes Ramës dhe Bashës, nga Tirana tek Vlora, pse PSPD po përdorin artilerinë e rëndë në këto qytete, faktori Meta, Duka dhe Gjika në faqen 3. Vendimi i qeverisë ndarja e tokës bujqësore, ja kush përfiton tapin, procedurat dhe dokumentet. Replika Rama i përgjigjet Blushit, nuk kemi shkop magjik, rilindja kërkon kohë. Deputeti Mark Froku, probleme me zemrën, shtrohet në spitalin e Burgut. Në rubrikën e opinioneve, 300 anti-spartanët shqiptar nga Ledian Droboniku, një sondazh për sondazhet nga Luan Kurti, ignoranca dhe ignoranti në botën e artit nga Ndini Bardhi, botimet akademike të vlonjatve në bot nga Albert Habazaj. Në rubrikën e shëndetit, luleshtrydhja mbretëresha e frutave që zgjat jetën e trurit, zemrës dhe lëkurës. Për më shumë lexoni në faqen 17. Do të vijojmë me një tjetër të përditshme pasqyrën e shtypit. Është gazeta Standard, kryeartikulli i saj për zyrtarët e lart, Ganaj, prokuror të fëlliqur, mbyllin çështjet e politikës. Debati me kreun e ILDKPI, PD, jeni si hetuesi, mbroni hajdutët me biografi të mirë. Kush ishte kandidati kryesor i Partisë Socialiste që Majko tha se u hoq nga lista, se fsheu pasurinë, në faqen 2 lexoni më shumë. Vendimi si do të merre në pronësi tokat bujqësore, dokumentet që duhen në faqen 11. Funerali i rilindjes, Rama i përgjigjet Blushit, nuk kemi shkop magjik, por rilindja do bëhet. Takimi me Kosovën të rinë, tarifat e larta dhe ligji i arsimit të lartë, shqetësim kryesor. Sëmundja, Mark Froku, lëqelin e burgu 302 dhe përfundon në spital nga zemra. Buxheti 2015, qeveria fshet dështimin që pritej të ndodhte në faqen 20 dhe 21. Operacioni banda e rrugës së Kavajës drejtoi nga burgu dhe u vinte gjoba bizneseve. Pretenca, gjykata vetëm 25 vite burg për 3 vrasje në Tiranë e një plagosje. Nga prona shtetërore, tjetërsoi 29 hektar nisetimi ndaj gjyqtarit të Vlorës. Lista Aluizni, ja kujt i është miratuar leja e legalizimit, lexoni në faqen 10. Deromenaj në Vlorë, Basha, eksodi, denoncim ndaj qeverisë që ka lëshuar timonin. Në suplementin Histori dhe Arkiva, gazetaria e Oscar Wilde nga guzhina te moda e letërsia, gjahtari nazistëve dhe kur Londra sundonte botën. Ishte Standard kjo me titujt kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar tek gazeta Telegraf. Kryeartikulli i saj, 120 laboratorët shtetëror do t'u jepen grekëve.
Nisin procedurat për zaptimin e laboratorëve shtetëror dhe godinave të tyre në maternitetet, spitalet e rrethave, QSUT, Ushtarakun dhe të gjitha poliklinikat e Tiranës. Falimentimi laboratorëve privat dhe pse analizat e tyre nuk do njihen më nga mjekët. Largimi misterioz i ministrit Beqaj nga takimi me ekspertët dhe fillimi i protestave mbarëkombëtare. Mos kompensimi i energjisë elektrike është një tjetër titull, 4 muaj lodhje dhe tallje për 203.000 hallexhi, skema qesharake e kompensimit ku për të marrë 650 lek duhen paguar çdo 3 muaj 34 dokumente me vlerën 4.800 lek, ja kush dëmtohet. Politika e ditës, ministri Arben Ahmetaj do përkrahë idetë biznesit të ri. Edmond Panariti prioritet rritja e sipërfaqeve mesera. Peleshi Filo dhe kryqëzimi i lagjeve myslimane të Korçës. Specialisti Fadil Kepi, përfitimi pensionit suplementar të reduktuar dhe familjar, përgjigje teleshikuesve për trajtimin e minatorve, farmacistve, mekanikve dhe punojësve të bankave. Flet Kastriot Myftaraj, zoti prokurori përgjithshëm, urdhëroni që çështja të hetohet nga institucioni juaj, pasi mbas banerit të dronit, fshihen qëllimet të caktuara antikombëtare. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta pritet me ngrohtësi në 5 komunat arbëreshe, ju jeni ura e bashkëpunimit mes Italisë dhe Shqipërisë. Doktor Alim Kosova, kandidati për kryebashkiak në Tiranë, takohet me studentët duke u premtuar uljen e çmimit të studimeve. Kreu i Partisë Socialiste Edi Rama i përgjigjet Blushit, nuk kemi shkop magjik, por do të rilindim. Kërkohet kohë dhe durim. Ishte Gazeta Telegraf me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar te Gazeta 55. Kryeartikulli Eksodi Krimi Kombëtar i Ramës. Zyrtarët vijnë para përgjegjësisë për paaftësia shpërdorim të tyre, por sjellja shtetërore që inkurajon eksodin masiv të shqiptarëve është një krim kombëtar që ka përgjegjës kryesor kryeministrin e vendit. Fakti i ikin ata që u ka prerë ndihmën ekonomike Erjon Veliaj është një tjetër titull. Eksodin e ndalim më 21 qershor, rikthejmë shpresën dhe besimin te shqiptarët. Qeveria plan eksodogjen ndaj shqiptarve nxitet përmes sekserve lokal të Edi Ramës, qëndrimi i ish kryeministrit Sali Berisha. Mëtej në brëndësi, studentët Halim Kosova, njëri me zemër të madhe, i mirë priti shqetësimet tona, kandidati për Bashkinë e Tiranës, takim me studentët. Teksa kërkoi një dritë shpresë ndjellëse në fund të tunelit nga Eden Babani, tragjedia e emigrantëve në Europë, një krizë vërtet politike nga Elias Groll i Foreign Policy, rreziku i rrejshëm nga lufta fetare nga Kalosh Çeliku. Lulzim Basha PD fiton me vot plebishitare më 21 qershor, kandidati Gens Dero Memaj, Vlorës do t'i kthejmë vlerat që ajo përfaqëson. Vëzhgimi kandidati i Partisë Socialiste do t'i marrë urdhrat nga Koçua, do punoj për Koçon, do të jap hesap te Koçua. Ishte Gazeta 55 kjo me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar te rilindja demokratike. Eksodi këmban për të ndryshuar është titulli kryesor, mëtej Dero Memaj, Vlorës duhet i kthejmë besimin. 400 milion dollar taksa shqiptarve në vetëm 2 vite. Qeveria shkatron prodhimin vendas të energjisë. Eksodi ambasadori norvegjez emigracion sepse nuk ka politika punësimi nga qeveria në faqen 3. Përgjimi zbardhet pazari votave për LSI, blerje e votave me trafikun e lojrave të fatit, lidhjet me rrjetin të Gjiknurit e Tahirit. Alarmi i Komisionit Europian, papunësia në Shqipëri tek të rinj 34%, monstra përgjegjës po kërkon bashkin në faqen 3. Zibraka, nëna e Gencit Xhikës të laboratorit të kokainës, punonjëse e Ramës. Policia dekonspiron operacionin, lihet i lirë nipi i ministrit Gjiknuri. Ishte Gazeta Rilindja Demokratike kjo me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar tek zëri i popullit. Në fund të mandatit 120.000 qytetarë me pension më të lartë, vendimi i qeverisë Beqaj mbi 30 milion euro mbulim universal të shërbimit shëndetësor. Kryeministri në Levan pranë qytetarëve jo vetëm në ditët e fatkeqësisë natyrore. Përmbyllet marrëveshja e pensioneve me Kanadan, Veliaj përfitojnë mbi 20.000 shqiptarë. Rama Veliaj shpërndajnë pensionet e reja në fier, me Kurajo hoqëm tavanin e 220.000 lekve. Bushati me zyrtarët më të lartë spanjol, rishikim qëndrimit të Spanjës për njohjen e Kosovës, meta në komunat arbëreshe, program të përbashkët pune për ruajtjen e vlerave
gjuhësore. PS në 4 vjet Lulzim Basha nuk bëri asgjë për Tiranën, gjiknurin në Kongresin Europian të Ekonomisë në Poloni, Shqipëria potencial burimesh energjie të rinovueshme. Peleshi, bujësia, prioriteti objektivave të qeverisë. Ishin titujt kryesor të zërit të popullit këto për të vjuar me gazetën Integrimi. Kryeartikulli, arbëreshët presin kreun e kuvendit. Meta pa kontributin e intelektualve arbëresh nuk do ta kishim Shqipërinë. Kreu i kuvendit u prit nga drejtuesit e 5 komunave të Unionit të Arbërisë në Kalabri. Arbëreshët janë pasuri kombëtare shekullore, përpjekje për ruajtjen dhe kultivimin e vlerave gjuhësore dhe kulturore. Nasip Naço, investimet të tilla rritin mirëqenien dhe hapin vende të reja pune për qytetarët. 9.3 milion euro për ndërtimin e ujësielësit Berat Kuçov. Deputeti i LSI-s me kandidaten e së majtës në 5 rajonet e qytetit, Çela Bashdari së bashku do të arrijë një fitore të jashtëzakonshme në bashkinë e Shkodrës. Silva Caka, kandidatët e Aleancës për Shqipërinë Evropiane, produkti shkëlqyer i një procesi parimor, intervista deputeti i LSI flet për zgjedhjet e 21 qershorit. Në rubrikën e komenteve, tragjedia që duhet të na hap shpirtin dhe mendjen nga Debora Dirani i Huffington Post. Më tej panariti brenda 2 viteve do të trefishojmë si përfaqet e serave rrisin prodhimin dhe eksportet. Ministri Koka në ditën botërore të tokës kemi rikthyer në prioritetet tona politikat mjedisore, fillon nga puna dhe agjencia e zonave të mbrojtura. Ishte gazeta Integrimi kjo me titull kryesor të faqes së saj të parë. Për të kaluar te gazetat sportive, është Sport Express, kryeartikulli Kupa shkon në veri. Një derbi për të mbyllur sezonin, Tirana e Skënderbeu eliminohen në gjysmëfinale. Trofeu i dytë për nga rëndësia do të luhet mes Laçit dhe Kuksit në finalen e madhe të 30 majit. Skënderbeu Kuksi 1-1, ndeshja e luajtur dje, Skënderbeu nuk bind, dorëzohet para Kuksit, Peiç zhvlerëson golin e Prognit, i bën gjicit dhurat për ditëlindje, marrim trofeun. Tirana del jashtë kupës mes polemikave në Laç, James shënon golin e kualifikimit, Bardhe Blut akuza kryesorit Pashaj për kartonin e kuq, në faqen 2 dhe 3 për më shumë. Champions Liga, 2 triumfe për 2 tabu, është titulli që referohet ndeshjeve të mbrëmshme, heroi Hernandez çon Realin në gjysmëfinale. Juventusi kalon Monakon pas 12 vitesh, në katërshe, nga ndeshjet e luajtura mbrëmë Monaco Juventus 0-0 dhe Real Madrid Atletico Madrid 1-0. Braziliani Neymar në poshtë dyshen Ibra Messi i rëmbeu skemën. Suksesi 6-1 Bayern i trembe dhe ekspertët vështirë të ndalet ky ekip. Mercato Zidane i fiksuar pas azardit Reali sinjale Chelsea. Angli Van Gaal kërkon Gündoganin si pasuesin e Karikut. Ishte gazeta Sport Express me titujt kryesor të saj për të kaluar te gazeta Gol, kryeartikulli James kualifikon Laçin në finalen e kupës, kur binasit fitoj 1-0 në shtëpi me Tiranën, aj sa u mjafton për të qënë finalistët e kompeticionit. Nga Champions Liga, Çigarito në frymën e fundit, Reali e Juventusi në gjysmë finale. Kroaci, penaltia e Cigaleshit, qënë Splitin në finale. Gjysmë finalja e kupës, Peiç, Macia e Zezës Skënderbeu i jep kualifikimin Kuksit. Akuza e trajnerit të Tiranës, gjyqtari ishte kamikaz, Magani e drejtoi akuzën për 2 episode që sipas tij ndikuan në rezultat. Edgar Çani quhet rebel nga trajneri i Leeds United, bëhet fjalë pra për sulmuesin shqiptar. Ishte gazeta Gol me cilën kemi përfunduar pasyrën e shtypit të ditës.